në fakt janë 3 ditë zije. Në komunat... Po ky është provokacion. Goditja që mori shtetërisht në imazhin e vet pas kësaj që ndodhi, është tronditse për vetë Serbin. Në gjithë pipamjen e afinitetit që ka dëshmuar diplomacia ndërkombëtare dhe institucionet ndërkombëtare, në një disproporcion qëndrimesh në raportin midis Kosovës dhe Serbisë, pas asaj që ndodhi tashmë, ka një zhvendosje, një spostim. Një spostim që buron nga e drejta morale e Kosovës për të mbrojtur integritetin toksor të saj dhe një provë që ajo e dëshmoi potencialisht, sepse ndërhyrja eficiente e strukturave të policisë dhe policisë speciale të Kosovës dëshmoi që Kosova jo vetëm ka kapacitetet shtetformuese, por në një lloj pipamje thyen atë pretendim ndërkombëtar të artikuluar aq shpesh nga autoritetet e Serbisë se Kosova është një shtet jo funksional. Në fakt, ndërhyrja kaq eficiente dhe goditja duke neutralizuar efektin tek popullësia civile dhe tek implikacionet e tjera që mund të shkaktonte skenari përgatitur me ata në gardit, nuk bënte gjë tjetër vese kishte si qasje potenciale fajsimin e Kosovës dhe akuzimin e Kosovës. Sepse skenari është kaq evident, pavarësisht se procesi hetimor është ende duke u vazhduar, janë seancat e intervistimit të personave të përfshirë në këtë aksion terrorist. E vetmja gjë që ndoshta meriton që në pikpamjen propagandistike autoritetet e Kosovës të hedhin mjaftueshmërisht, ata po e bëjnë këtë gjë, po të hedhin edhe në pikpamjen e komunikimit dhe ligjërimit me mediat, argumentet të cilat bindin se kemi të bëjmë me një përgatitje terroriste, ku ne ekspertët na kanë kumtuar dhe na kanë sqaruar se çdo thot një akt terrorist. Një akt terrorist shkakton pasojat e civilët, godet institucionet, kryen aktet cilat minojnë për shkak të arsenalit që e përmendi të armëve, institucione, banesa, dhe nga ana tjetër shkaktojnë hilaritet publik që neutralizojnë funksionimin e shtetit, forcave të sigurisë dhe ndërhyrjen e policisë. Të gjitha këto janë lehtësisht të verifikueshme dhe aq më tepër të ndriçuara nga orët e ditës përfshi dhe orët e ditës sotme. Ndriçimi përmes dronit, mënyra e ekspozimit të eksponentit politik që sillet si paramilitar dhe që është njëkohësisht nënkryetari i listës serbe në Kosovë, është implikim shtetërisht, politikisht dhe më shumë se aq. Në këtë këndvështrim mendoj unë që sot Kosova e ka fituar PR-in në marrëdhënie me faktorin ndërkombëtar. Dhe vini re, ka dy ditë për shembull që në pararoj të këtij arsyetimi që ne bëjmë, pavarësisht se ne kemi, po e them në thonjza, një konflikt interesi se kemi përkatësinë tonë shqiptare dhe, por ishte media gjermane që jo vetëm e ndriçoi, por për herë të parë mban qëndrime të cilat janë rigoroze, nuk janë më të negociueshme, të hamendsueshme. Dy prej gazetave më të rëndësishme gjermane e stigmatizuan përgjegjësinë drejt për drejt të Serbisë zyrtare në këtë akt terrorist. Dhe ajo që mendoj, dhe këtu besoj do jetë pjesë e diskutimit, është i dërguari gjerman për Kosovën ka mbajtur qëndrim më të ashpër se sa të dërguarit e BE-s. Një gjuhë, madje përfshi dhe Francën, edhe Franca që ne dim shumë mirë se çfarë qasje ka, dhe nga ana tjetër që këtu duhet vim tek pjesa tjetër, edhe institucionet e hapësirës shqiptare, ku përfshi dy shtetet respektive, Shqipërinë, Kosovën, por edhe shtetet e Ballkanit Perëndimor, duhet që të vinë tek një përcaktim i cili nga pikpamja semantike e fjalës është i panegociueshëm. Është akt i pastër terrorist.